Përshëndetje, mirë se vini në Pardon My Friends, mirë se vini në programin e të mërkurës, i cili bën bashk njerëz të famshëm, intervista interesante dhe thasheteme dhe debate pa fund. Do të flasim edhe sot për gjëra shumë interesante apo ngjarje showbizit të cilat na kanë tërhequr vëmendjen gjatë gjithë këtij sezoni radiofonik dhe televiziv. Po ashtu janë bërë lajme pa fund për ngjarje të cilat mund të na kenë tronditur, por mund të na kanë bërë edhe kurioz sa i përket jetës private të personazheve të njohur. Sot do të jemi bashkë si çdo të mërkur deri në orën 20. Pas pak minutash do të kemi të ftuar nëpërmjet një lidhje telefonike artistën Diona Fona, e cila fatkeqësisht ndodhet në Kosovë dhe nuk mund të na vinte në studio, kështu që do të marrim prej saj emocionet e hitit më të ri, por edhe disa pyetje shumë pikante nga ato që dim të bëjmë vetëm ne të mërkurave. Pardon My Friends nis kështu. Do t'ju përshëndesim me Chanel No. 5. Camila Cabello sjell një tjetër hit për këtë 2024. Ja ku jemi për të folur për ngjarje të cilat kanë tërhequr vëmendjen e mediave këtë ditë, por edhe gjatë gjithë sezonit televiziv dhe radiofonik dhe mediatik. Po, ndërvarion që se u ankua me javën e kaluar që, po, që kishim s'ka shumë me aftushëm lajme showbizit këtë verë, situatë e thatë, situatë shurë, situatë ashu. Me sa duket, nështë ta u eliminua kombëtarja, nuk kemi qa me më me europiane dhe ju rikthyen prapë lajme të showbizit. Tani me këje në europian? Po, unë, po si Shqipëria e Italia, jam gjithmonë, kështu që... Po, jemi njësoj. Italiani veri. Ne, vërtet, thamë që Shqipëria u largua nga europiani, po u largua ashtu si çduaj, e nderuar. Me nder, me kokën lartë. Me nder. Me nder. Jo, me thëmë drejtën, realisht çunat na bën gjithë krenar, dhe ishte një, arritën të prezantonin një Shqipëri, jo vetëm çunat e kombëtares, por mbi të gjitha edhe tifozeria, arriti të prezantonte ati... një Shqipëri komplet tjetër në sytë Evropës, dhe kjo edhe një nga lajmet më të bujshme përveç atij të onkologjikut, për cilin mund të prekim pak më vonë diçka ose tregojmë diçka që na mund të na ketë ndodhur personalisht. Po të thoja arbër i nderuar që i shkrova Kristian Aslanit, që ta kishim në një linjë telefonike dhe di çfarë? Malasin. Kështu që nuk di çfarë të them, mund të ketë qenë shumë i ngarkuar emocionalisht. Po, duhet kuptuar, ndoshta është mërzitur, i ngarkuar. Po ja falim se na nderoi të ndeshja me Spanjën. Ja, provoj edhe një herë tani për eliminatorët e botërorit. Po, do bëhemi gati, nuk e di. Është një situatë shumë e mirë mendoj për kombëtaren, kemi çuna shumë të talentuar, të cilët duan të japin të gjithë potencialin e tyre dhe kanë mundësinë për ta bërë këtë, dhe sigurisht që ne do t'i mbështesim. Gjëja më e bukur e këtij europiani ishin tifozeria shqiptare. Ne me thënë drejtën kemi 30 vjet që dëgjojmë këtë që luajmë mirë. U mbasin po luajmë mirë, por kjo nuk ishte fiks rasti i humbjes së Shqipërisë, por luajmë mirë dhe me zemër. Dukeshe sikur realisht nga edhe nga pak mungesa e fatit nuk ja dolëm të kishim diçka më shumë. Se edhe për shumë ndeshje me Kroacinë duhet ta kishim fituar. Duhet ta kishim fituar, shumë raste të mira, po unë edhe me Spanjën që mund të kishim bërë një gol. Për respekt, po, në fund. Edhe Spanja, që është nga skuadrat më të mira në botë, praktikisht është në top 3 shembesë më të mira në botë, prapë luajtëm realisht shumë mirë dhe për çështje fati ndoshta nuk arritëm të bënim. Spanja u duk sikur vetëm një goditje bërin në portë dhe atë realizoi, domethënë me një lloj. Kishin një gjë tjetër kështu si më special se ne. Çik më të shpejt. Vraponin ti më shpejt. Edhe memet e grosha apo paelja. Më pëlqeu shumë, më pëlqen shumë të gjitha memet. Edhe doli paelja që doli më saktë. Paelja ishte më e shpejt. Apo ishte më shpejt paelja. Më e shkathët, tretet më shpejt se grosha. Grosha. Do 24 orë ta trinuaj sa të sa edhe, ndoshta se kishim më çik nuj atë. Për këto dhe të tjera ne do të diskutojmë, ndërkohë do të shkëputemi për pak teksa provojmë të lidhemi me Diona Fonën, e cila do na flas për muzikën e saj dhe jo vetëm, kështu që ju përshëndesim në këtë moment me David Kushner. Ish, po flisnim edhe për ngjarjet të cilat kanë tronditur mbar opinionin publik. Më e fundit ishte ngjarja që ka ndodhur tek onkologjiku, bisedë e zbardhur mes mjekëve, biseda që në fakt për ata që janë të prekur, por edhe për njerëz të tjerë që i dëgjojnë, nuk janë as pak të këndshme, sepse po flitet për jetën, po flitet për pazare të cilat kanë të bëjnë pikërisht me blerjen e jetës
në përmjet barnave të spitaleve. Ishte një situatë. Si të shdukur si histori? Asgjë surprizuese fatkesisht, dhe është realisht për të thënë fatkesisht për faktin që nuk na bëm më përshtypje asgjë, sepse në fakt nuk është se nuk është folur gjithë të kohë, gjithë të vite, nuk është se njerëzit nuk e kanë provuar në kurriz të tyre. Në kurriz të tyre, në kurriz familjarëve të tyreve, po të gjithë kam patur situata, nëse kam patur një situatë që mund të kem patur me lidhjen me shëndetësinë, kam patur një problematikë të tillë. Dhe fatkesisht nuk është asgjë surprizuese, do ishte surprizuese të kishte një ndryshim drastik të gjithë gjës. Dhe fatkesia më e madhe është që pikërisht pije të kjetë të njerëzve, ka ata që s'kanë mundësi, dhe se si ky normalizimi situatës nga ana, nga të paktën nga bashkëbisedimet që dëgjoheshin, se si është normalizuar krejtësisht dhe raporti i tregtisë me jetën dhe me fatin e dikujt tjetri në një mënyrë aq bastarde, do ta quaja, në sa bëhet në një mënyrë krejtësisht normale. Pra duhesh se sikur pas presidimit tyre nuk ishte një rast, patjetër që nuk ishte një rast sporadik, po ishte si një mënyrë pune dhe besoj që ndodh prej vitesh. Dhe më e keqja nuk është se janë ata të tre dhe u zbuluan nga ata tre. Më e keqja është që kam besimin që ai nuk është një rast izoluar i tre mjekëve, është një diçka që ti e shef kudo. Tani nga ana tjetër ne edhe çuditemi, por siç është situata në mjekësi, situata të keqardhur është situata edhe në shumë sektorë të tjerë. Pra ajo që ndodh në atë sektor, ndodh në sektorë të tjerë. Por ne çuditemi nga mjekësia dhe sigurisht që krijon impakt te mjekësia, sepse nëse në gjithë sektorët e tjerë ne i tej kalojmë dhe mundohemi, sepse në këtë sistem jemi rritur dhe në këtë sistem po vazhdojmë të rritemi, në mjekësi ku bëhet fjalë për jetën tonë, të familjarëve tanë dhe për prishtësinë që ka filli sigurisht në Shqipëri, sigurisht të bën më shumë përshtypje. Mua më ka ndodhur me tezën time vite më parë, teksa kuroj tek onkologjiku, pikërisht i është thënë ajo që dëgjuam edhe në përgjime. Pra nuk kemi barna, duhet i marrësh tek farmacia, dhe ashtu ka ndodhur. Do thuash ti pse njerëzit i binden këtyre, por duke marrë parasysh gjithë situatën alarmante që mund të ketë shëndeti i dikujt në ato momente, sigurisht që ti do vraposh tek farmacia për gjetur zgjidhjen më të shpejtë. Kjo është më e keqja në fakt, sepse ata e dinë që nuk ka alternativë, ata e dinë që nuk ka zgjidhje, ata e dinë që i ka ditët numëruara. Ajo që më çudit është që pse fillojnë merren masa, ngrihen zëra, flitet gjatë kur bëhet publike situata. Ndërkohë ka vite që ndodh aty, sepse unë kam të paktën me të afërmen time, me tezën time, një eksperiencë të tillë. Fatmirësisht rezultati nuk ishte fatal edhe u gjetë zgjidhja, por kam përshtypjen që nuk duhet të funksionoj kështu, nuk duhet të ketë nuk po mvin fjalët arbër, sepse jam aq shumë ngarkuar nga kjo histori sa protesta që do të bëhet në lidhje me këtë. Uroj që të ketë po ashtu shumë zëra bashk për të marrë masa edhe mos kemi më nga këto histori. Në fakt besoj se është një situatë që do një ndryshim drastik në mënyrën se si të menaxhohet, pra nuk është vetëm thjesht më. Por mos t'ia heqim meritat të gjithë atyre mjekëve, në fakt që janë vërtet të devotshëm. Duhet një losur gjithë, për këtë them që duhet do një. Sepse ka vërtet mjek të mirë dhe ka mjek të specializuar, ka mjek që janë super njerëzor, jo vetëm në atë departament, por në të gjithë mjekësinë shqiptare ka mjek të cilët janë shumë të përkushtuar. Nuk vlen as që të mërzitemi, as që të shokohemi dhe pastaj të vazhdojmë po aty ku ishim. Do ka nevojë për një ndryshim drastik e gjithë situatës, vlerësohen ata që realisht shumë kanë vlerë që të merren masa. Dhe të pastrohen pikërisht ata njerëz që jo mjekës janë pas. Pas për kasap nuk i merr dot në. Kalojmë në publicitet se na ndryshojnë moodin me këtë histori. Publicitet. Do na falni për frëngjishten, por ka ndodhur gjëra në showbiz, me thënë të drejtën. Ëh? Kemi pasur koncerte, kemi pasur kështu. Ça quhen këto? Pak si dise në distancë, ndoshta u quajtën kështu nga fansat për këto koncertet që janë bërë nga artistët tanë, por kemi pasur dhe sherre. Oh.
gjatë kësaj periudhe. Një prej tyre ka qenë fizika apo jo, virtuale. Të faktin nuk e dim ne. Nuk e dim ne. Të tjerat pastaj nuk e di çka ndodhur në backstage. Një prej debateve të bëra së fundmi ka qenë mes artistëve dhe menaxherëve të tyre, rasti i Bardhit me menaxherin e tij Jasmirin. U ribashkuan, tani u zon prap. Për arsye besoj mos përputhje karakterash. Po ka të bëj Sara gjithmonë mes apo se herën e parë u lundua sigurisht se Sara ajo që. Jo, nuk besoj. Sara thjesht filat mes dy miqve. Sara shkruan që po e përjeton këtë situatë. Domethënë dhe duke qenë se është dhe shtatzën, i shtohen emocione dy fish. Nuk është mirë që Bardhi të prish marrëdhëniet me Jetmirin, por kam dëgjuar një thashë them. Tanjer. Që thua ti? Po. Se më parë ta dini ju, thashë them i kalon nga Jonçi, ha? Jo, është thashë them kështu. Tavolina është, po nuk e di, a është i vërtet. Jetmiri tani ka në menaxhim edhe Luizellin. Po. Edhe me sa duket është më i prirur që të mbështes Luizin për momentin. Të paktën këto janë thashë themet, edhe si duket Bardhit nuk të po jep vëmendjen dhe rëndësinë e duhur. Kjo mund të jetë një nga arsyet, ëh, kështu kam dëgjuar të paktën, po nuk e di a është arsyeja e vërtet apo ajo që po ndodh. Po me këto fjalë që ke dëgjuar është thyrje përfundimtare apo është thjesht një zënk momentale? Nuk besoj. Tension. Po tensioni momentit, tension besoj. Tension momenti, që do sheshohet ndoshta. Sepse nëse do mbyllej do ishte mbyllur disa muaj më parë si marrëdhënie, që kur ndodhi përplasja e parë mes ti dhe Bardhit. Është një insekt këtu në studio. Mhm. Që po më vjen në rrotull. Ja, me që jemi të insektet, të them një informacion. E lidha me ty. Po. Që gjuri ojë që syzet, të tani kujtova. Me që jemi të insektet, inteligencë artificiale është pyetur se kush do jetë ushqimi së ardhmes. Pa? Dhe ishte një salatë me insekte. No, mos më thuaj. Një salatë me insekte, kështu që ajë insekti që po të vërtitë dhe tje. Mund të jetë dreka ime ardhshme. Mund të jetë dreka ime ardhshme, kështu që kje kanë shumë vitamina, proteina. Mosore mbyllë si bicet. Aziatikët i han që tani. Nuk dua të di. Në Tajland keni pjatë. Po, karkaleca fushë. Karkaleca fushë. Kërce. E të mërshme. Krokante, madje. Kjo ka qenë një nga ngjarjet e këtyre muajve të fundit dhe me që jemi tek menaxherët, po ashtu dhe Tajna dhe Rinor Hykolli bën bujë në media sepse patën një kështu përplasje. Por heqje këngësh nga YouTube-i e njëri that kam mbështetur e tjetra tha jam shfrytzuar. Mos i kanë mbaruar gjithë zëngat me njëri tjetrin, artistët VIP-at edhe tani kanë gjelë të menaxherët që të zihen që të bëjnë pak. Por këta menaxherët më duken si më të rëndësishëm se vetë artistët. Lekun duket se ato po e luajn. Ëh, si thua ti? Po patjetër. Çu duhet të jetë në fakt po? Si duhet të jetë? Marr menaxherin më shumë se artisti. Po tash menaxheri ka një rol të rëndësishëm në ngritjen e një artisti ose jo. Çfarë roli ka? Hap telefonin. Në që lokali do performoj këntari. Menager, menager është aji që di me bo PR-in. Të qonë në bashkëpunime super cool, që cilësh super hite. Të qonë në intervista shumë nice, që ti të dalësh, do më thonë të zje dhe intervista. Të dalësh nderuar, respektuar. Dalësh nderuar. Ma dje një menager shumë i mirë bëndë skupe. Pra, nuk i thot artistit mos në pyt për këtë, ti thot gazetarit mos në pyt këtë, mos në pyt për atë. Po bëndë skupe, që djetë në vëmëndje. Dhe një menager i mirë, po ashtu zdjedhë studio të mira muzikore. Në pjesën më të madhe, në Shqipëri, nuk e din Kosovë, besoj që janë pak më të fort Kosovë. Në pjesën më të madhe, thjesht përgjigje në telefon në klabeve se ku do performojnë artistët. Ti e di që marrëdhënia më e përfolur midis një artisti dhe menaxheri së fundmi ka qenë midis Duas dhe Dukagjinit. Dua ai është nish, po, se Dua është atje ku është. Dhe mendohet që Dua do jetë nga artistët më të pasur të historisë. Ai është menaxher. Edhe baba, edhe seksi. Pikërisht edhe për këtë switch i bëri që e mori gjithë situatën e menaxhimit të Duas në
dhe besohet pikërisht fitesh nga mediat britanike që do jetë një lëvizje mbi të gjitha financiarisht shumë e frytshme. Hmm. Ja. Bravo Duga, ja, bravo. Për këtë po flisja, për këtu e kisha fjalën, këtu e kisha fjalën. Kalojmë në publicitet dhe rikthehemi sërish në Pardon My French. Po bëhemi gati për të patur në studio Dion Afonon, e cila sapo ka publikuar këngën Ska Mo Lot, i kanë mbaruar të gjithë lotët Dion Afonos, është e pozicionuar mirë edhe në Top Awards, është një artiste shumë e veçantë, përveç se King e shumë arbër. Mm-hmm. Ka dhe një zë tipik, pak të ngjirur, pak R&B, pak soul, edhe bën këngë shumë shumë interesante. Është një ndër ato vajza që nuk është po më shkruan. Quna, bëni gati Quna, se nuk i ka vajtur mesazhi juaj. Po bëhemi gati të lidhemi me Dionën, po të thoja që është një ndër artistet e cila nuk ka qenë pjesë skandaleve, nuk i ka shumë qejf skandalet. Vajta. Tash, ndërkohë që ti po flet, po i zhbiriloj edhe Instagramin Dionës. Hmm. E kam përshtypjen, nuk kam qenë deri tani kot gënje, po nga ky moment do bëhem fan si Dionës. S'ke qenë. Diona në fakt është përfolur që mund të ishte pjesë e Big Brother e këtij sezoni, por asnjëherë nuk u konfirmua nga ajo. Dhe sigurisht që nuk ishte më pas pjesë e këtij edicioni. Po na pret që të lidhemi me të dhe të ta intervistojmë, është më e thjesht të të kemi në studio zemër sesa me këto lidhjet larg dhe me Skype. Kështu që ekstra satelitore. Ja t'ia dërgoj pak Skype-in e programit ton, që nga tjetër Skype, ky joni, ka tjetër emër. Oh, mos keni gjetë shumë në një lidhje tjetër nga këto. Është wake up. Ndërkohë që bëhemi gati për të pritur Dionën, ne po flisim për lajme të tjera të showbizit edhe sigurisht që nuk mund të lëm pa përmendur edhe një ndër ndarjet më të bujshme, ajo që ishte mes Gjencilës dhe Besit, dhe me që jemi po prapë të ndarjet, një tjetër ndarje Prince Leka dhe Elia Zaria. Si mund të arrish të këto ndarje? Mm-hmm. Kur kanë po ndodhë një ndarje tjetër. Ja ku jemi, ja e lam njerë të mua betë. E shtym. Alo, mirë se vjen, Diona Fona. Hi. Si ja, je? Ja, më në fund. Më në fund u lidhëm. Si unë dëgjoj mirë? Alice, na regulo audio. Se nuk i kemi punët në tërëzi. Tani si jemi, na dëgjon? Pak më mirë. Pak më mirë tani. Ja po e rregullojnë çunat. Me anësi që ka progres. Diona, para se të nisim me pyetjet tona, ku i ke çuar lotët këtë verë? Domethënë, pse nuk e më lot këtë verë? Lotët janë zhduk zamër, s'ka më lot. Dhe është një mesazh lot... shumë i mirë ky. I kemi shpraz lotët, tash jemi gati për verën, për më kënaq me shiu verën. Oh, fiks që ke dorë ajo domethënë. Po, është shumë dora jon. Na tregu pak për këngën tënde më të re. Në fakt është pëlqyer shumë, është po ashtu edhe një ndër këngët e preferuara në Top Awards, e pozicionuar mirë aty. Tregu pak për këtë bashkëpunim, pra për të gjithë bashkëpunëtorët e tu, edhe pse vendose ta nxjerrësh pikërisht tani apo për këtë që po flasim, për koncertet në verë. Projekte, më fol rreth projektet, është një projekt që e du shumë. Kom punu shumë edhe e kom gjithë vetën shumë tekstin edhe në muzikën edhe në klipin edhe krejt bashkëpunëtorët e mi kanë qenë shumë të mirë. Kom punu me një vajzë shumë e mirë e Shqipërisë, o ata e përshëndes shumë. Kanë qenë shumë e mirë me tekst edhe me muzikë edhe skizosh producentë që e ka bu kongën edhe kemi një raport shumë të mirë edhe ideja e kongës krejt ka dojë që shkom pas qafë, kështë që jam shumë happy. Edhe tash po bëm gati për verën, janë koncertet, janë bashkëpunimet që do vinë, kështu që jam shumë excited jam. Do me thënë, kjo këngë i parapriu bashkëpunimeve që do t'jenë, mund t'na zbulosh në një artist? Do t'ketë bashkëpunime, po mos më vetë një me këndë, si s'ju të regoj. Tani, këtë pikturën që ke bërë me trupin tëndë, këtë artin kontemporan gjatë klipit, sa e shet, do me thonë, dhe ata kanë kërkuar për ta bler. Artin nuk e shet,
e marr për vete, mm-hmm. po janë interesu. Madje më të kallzu drejt, pyetjet më shumë të që kom pas kanë qenë si jam lëm, asë që jam lyk, shto e kom dy krejt trupen, a e kom pas probleme hek prej trupet, krejt ngjyrat. Do më thonë shumë ishin shetsu njerës për mu. E besoj, si u lave, pasaj lavash makine, besoj në bërë, abo. Shumë problem ka qenë. Sa mund tishtë një videoklipi dytë të lavashi makines, për shumë. Po, abo. Ja një ide shumë e mirë vere, për shikor, shumë. Shikor, më paguash për shkrup konsulent imazhi videoklipesh. Diona, po thoje që ke një listë gjatë datash koncerte tashmë, edhe Vera me sa duket është vërtet premtuese. Po ashtu do të vinë edhe bashkëpunime me artistë të tjerë. Me që nuk do të zbulosh emra, do doja të dija nëse janë djem apo vajza. Vajza dhe djem. Ah, okay. Pra janë të njohur. Të njohur, janë vajza dhe djem, po kur dalin do të ketë surpriza, prandaj edhe nuk do më, s'kam qef, s'po mëj me përmen kush, po janë këngë shumë të mira dhe jem shumë proud me krejt projekte që kanë me dalë tash. Ti e përfolur në fakt, Diona, si një prej vajzave që mund të ishin potencialisht pjesë e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Big Brother, edhe në fakt në media është shkruar disa herë emryt, por në fakt nuk ishe pjesë e këti edicioni. Ke diçka për të thënë, pra nëse do të ketë një reality, ndoshta më vonë për ty? I never say never. Okay. Nuk kam qenë gatshme këtë herë, po nuk di për të ardhmen, nuk po flas. Mm-hmm. Po ka pëlqyer shumë, ka qenë shumë interesante dhe kom pas shumë kolegë me që aty mrena që i kom përkra dhe jam shumë su diç me thonë proud, me shumë njerëz aty mrena, është një format shumë i mirë, po nuk i dihet. Mm-hmm. Fanse, kujt ishe kë përkraje më shumë? I ka miq. Mm-hmm. Ishte disa miq. Po nga jashtë prap fanse shumë aty prena me veçu një, po ka pas shumë të mirë. Shumë të mirë. Qenë nga diplomate e shkëlqyer. Është shumë diplomate. Diona, u bën 2 vite tashmë që ishe pjesë e Pardon My French në studion e Top Albania Radios, edhe tashmë në këtë lidhje me telefon, sigurisht që gjërat kanë ndryshuar, ti ke bërë muzikë të re, dhe ke bërë muzikë vërtet mirë, ke qenë pjesë e shumë evenimenteve muzikore, por ajo që po diskutonin përpara se të bënim këtë lidhje, ishte kjo pjesa që nuk e qen asnjëherë ndër ato artiste që mund t'i jesh bërë pjesë ndonjë një, le të themi, historie roz apo ndonjë skandal mediatik siç kemi dëgjuar së fundmi nga pjesa më e madhe. Kaq e kujdesshme je apo vërtet jeta jote është e qetë dhe nuk të pëlqen të përzihesh artin tënd me historitë jetës personale? Shpirti jeta im nuk është e qetë. Hes. Veç se kur i artist është shumë probleme pas jetën e qetë dhe me shprej s'po dish me thonë na që jemi të lidhur me art është e kemi një jetë shumë të me shumë sfida për që qesim tani edhe në muzikën tonë, që nuk e kam qetë, po thjesht se di mundu me majtë ato anën tem pak ma private, dhe pse nuk është që, s'po di, nuk është që mundona me bu skandalja. Këtën këm dashme, po me mjoft njerës për mes muzikës, për personalitetit tem. Mm-hmm, por nëse të zbulohet rastësisht, për shëmbull. Gjdo beqë, ta. Qa do bësh? Po, zbot nume. Po, nuk e di, nuk është që, apo kupta, nuk është që është diçka shumë e keqe, po thjesht, Ti nuk e dëshirë ti bësh vetë publike, e kuptoj situatën. Ndërkohë marrëdhënien se kërkohet kam u bë madhe. Po, nëse ti reagon po. Ndërkohë marrëdhënien me menaxherin si e ke, se së fundmi gjithë artistët duket se u kanë problematika me menaxherët. Lidhem, unë për veti kam mirë lidhet me krejt, me gjithë kam mirë. Është problemi prish dikush njëri punë me mua. Me menaxherin tënd si ke marrëdhëniet, se personazhet të ndryshëm kohët e fundit janë përplasur, kanë mos përputhje karakteri e kanë kuptuar tani mas kaq vitesh. Ka përshtypjen që ti e ke më të thjeshtë situatën, ë? Unë kam, po e kam thjesht, po kam kujdes, edhe është e kuptoj edhe këtë pjesën e di që është më kon artiste dhe me pas në është ta një problem ose një me menaxher dhe është një sfidë shumë e madhe, kështu që I hope që
sqarohen krejt, se është një punë shumë shumë e vështirë me bo vetë dhe të vynë, a bëten të vynë dikush një përkras. Mm-hmm. A për vetës. Po për vete... Ti ke të mirë, a vazhdon të kesh babin menaxher apo ke dikë tjetër tashmë? Unë babin e kam kështu menaxher, po, po booking menaxher e këtu i kam dikën tjetër. Okej. Okay. Pra nitën. Turojmë dhe ty fatin e duas atë. Po thot arbri, turojmë fatin e Dua Lipës, duke qenë se ajo po menaxhohet nga jati tashmë dhe ka një ngritje si në karrierë ashtu edhe në ekonominë e saj. Kështu që besoj që babi e di më mirë se ç'duhet për vajzën e tij. Shumë e fat që e kam. Diona, të falenderojmë shumë me gjithë zemër. Të urojmë një verë të mbar, koncerte pafund dhe muzikë shumë të mirë. Mezi po presim që të sjellësh bashkëpunimet për cilat ne folëm dhe sigurisht që do të jenë pjesë e transmetimeve të Top Albania Radios, po ashtu e Top Award, sepse ti je një ndër artistet që je pozicionuar tashmë mjaft mirë aty. Faleminderit për këtë ndërhyrje. Thank you shumë, ju dua shumë. Të përqafojm shumë, herën tjetër do shihemi në studio, besoj. Gjithë të mirat dhe kalof sa më mirë. Ishim me Diona Fonën me një lidhje nga Kosova, ndërkohë do të shkëputemi sepse kemi publicitet dhe më njëherë pas edicionit informativ ne do të vazhdojmë të flasim për të tjera thashë theme. Pse tërheq kaq shumë vëmendjen jeta personale në media e personave publik? Po ka përshtypjen heqin më mendje njerëzit nga hallet e veta. Nga hallet e veta dhe po të ishte diçka vetëm shqiptare, do thosha okay se jemi ne kështu ashtu ashtu. Mm-hmm. Por ndërkohë ne e dimë shumë që edhe në Britani tabloidet më të shitura janë pikërisht këto që flasin për tashë theme të ndarë. Të që bëjnë foto. E njëjta gjë dhe e njëjta gjë në Itali, kështu që është një diçka që është globale, kjo mendoj dhe por sigurisht ne jemi. Natyra njerëzore është kurioze. Natyra njerëzore është kurioze dhe pastaj marrëdhëniet njerëzore ndër njerëzore janë gjithmonë kanë gjithmonë një lloj pikante brenda që gjithmonë njeriu ka dëshirën të heqë mendjen nga hallet e veta dhe të mësojë se çfarë po bën tjetri me jetën e vet. Po flisnim për divorce dhe në fakt janë bërë divorce, ka qenë Gjensila Besi, ende nuk është konkluduar zyrtarisht. Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi. Pra, kjo ishte surpriza. Princi Leka dhe Elia Zaharia, po ashtu. Mm-hmm. Ndërkohë, Dasma nuk kemi patur këtë vit. Kemi patur vetëm Iva Tichon. E cila zgjodhi të bëjë një dasëm private, por që fal rrjeteve sociale nuk ishte edhe aq private, pra u publikua fustani, tashmë ka bërë një kopertinë, ka folur edhe në këtë studio në programin Se kam me ty në lidhje me detajet të dasmës. Dhe me sa duket ne kemi takuar shpesh të dy dhe janë shumë çit simpatike. Po, janë vërtet shumë të mirë. Që urojmë jetë gjatësi dhe lumturi të dyve. Në këtë epokë ndarje shurojmë një jetë sa më të gjatë bashkë. Në fakt, ajo që po diskutohet së fundmi, një tjetër martese fsheht mund të ketë ndodhur në showbiz, midis Loredanës dhe s'po ja them emri. Më ngacmojnë çunat të regjia. Po, njëse, herë në fundit, ju afrove emrin pra, sakt. Shtu njëhet, do me thënë. Karim. Tani nuk është faji aty që në Shqip është pak fani. Po si këto tani do marrin mbiemrin e burrit apo si e bën? Nuk e di, po flitet që janë martuar në fshetësi sepse një postim i fundit që ajo ka bër. Mos marrin mbiemrin ndoshta. E cilsonte my husband, pra i bie që janë celebruar, por ende jo zyrtarisht edhe asgjë publike nga të dyja palët. Një tjetër lajmi mirë, po nga showbiz i Arbër, sa thashë teme pas kam sot. E ti mbushur, më thuaj, po. Në fakt është prej disa muaj është një lajmë që qarkullon në lidhje me shtatzanin e Dafina Zeqirit. Ajo ende nuk e ka konfirmuar, por me sa duket disa ditë më parë, partneri i saj zgjodhi të vinte një emoji të një gruaje shtatzën tek një postim që ishin të dy bashkë. Si shpjegon ti këto? Si e shpjegon ti këto shenja? Këto shenjat e kiametit. Si shpjegon? Këto shenjat e kiametit do. Kur ti të bëhesh, le të themi më vonë, ose edhe shpejt baba. Uh-huh. Si do zgjedhësh ta bësh publik lajmin? Me një emoji. Me një emoji pra, pa, okay. Edhe kur shtypa të emojin ti pa të bardhin, të hap mulatin edhe atë të zi, atë emojin e zi aty. Do jesh ti domethënë.
personi në pritje të ëmbël. Këto kanë qenë ngjarje të cilat kanë qarkulluar në mediat roz, është folur shumë, pra pjesa e divorceve është bërë tamam si një telenovele, të themi, sepse ishte një histori që vazhdonte, pastaj me publikimet e këngëve të Besës dhe Xhensilës, diskutohej, a ishin dedikime për njëri tjetrin, a është e vërtetë kjo? Besi me Ilirin tani duken edhe shumë të afërt me njëri tjetrin, domethënë po shijojn pak të beqarin me njëri tjetrin, nga vështirin në janë në për aventura, i shoh shpesh në për aventura natyrë etj me radhë, kështu që po e kalojn këtë moment vështirë me njëri tjetrin. Oh, te shoku gjithmonë gjen në... Kemi reklama, thot Arteni, pikërisht në këtë moment. Okay. Ja ku jemi sëri, është një tjetër ngjarje që sigurisht nuk mund ta quajmë thjesht ngjarje, e quajmë eveniment Big Brother, po ashtu ka tërhequr vëmendjen dhe vazhdon edhe sot. Pra, Big Brother i mbaron, por për ata që e kanë provuar nuk mbaron kurrë. Tër jetën e tyre ditë e lidhin gjithmonë me Big Brother. Është bërë një deklaratë në fakt nga Gentian Zenelaj, i cili ka folur për Eglën dhe ka thënë pikërisht kështu, e kanë pyetur shumë në fakt për Eglën dhe ai nuk e ka mohuar këtë. E kanë patur 4 vjet shoqë klase. Dhe ashtu vendosi të ndiqte strategjinë e lojës së saj. Nuk e di nëse ka qenë lojë apo ashtu është realisht, por në shumë gjëra më ka surprizuar. E di që do ta bëni lajm nëpër portale, ajo e fitoi lojën, por profilin ton të aktorëve më mirë e nxori Juli. Për mua ai është fituesi, ka thënë Genti, që për mua është një deklaratë shumë okay, shumë korrekte. Oh. Si ishte përgjigja? Sigurisht që Egla nuk mund të rinte pa u përgjigjur. Majdanoz, kujt i fletti kështu? Ka thënë, burat i shohin gratë si mbretresha, princesha, muza, guzhiniere, shtëpiake, nëna, bia, dashnore, vetëm si gra nuk i shohin kurrë. Duhet të jetë shumë e vështirë për ta, prandaj me sa duket nuk bëjnë me faj njëri tjetrin kur përdorin fjalë denigruese ndaj një gruaje. Mbetemi këtu. Çdo më thuaç për të deklaratë? Se di, po, kam përshtypjen në... E ka për Julin që ka përdorë fjalë denigruese ndaj Eglës. E qartë. Por me thënë të drejtën, qanë... edhe Egla nuk është se ja ka përtuar, domethënë. Nuk është se ka qenë gjithmonë kaq elegante, domethënë në gjithë qasjen e saj. Si është situata? Edhe me këtë situatë në sutë Eglës që hidhte dhe pasaj me situatën e shoh që si çdo konkurrent tjetër në Big Brother dhe ata që kanë dalë të sezon, nëse aty brenda janë të ngarkuar në çastet e para, ditët e para, javët e para, muajt e parë, sidomos janë akoma dhe më të ngarkuar kur dalin, sepse shtyhen nga fansat, shtyhen nga familjarët, mbushen nga situata që i rishikojnë dhe i studiojnë edhe i rikthehen nga 25 herë. Kështu që është krejtësisht normale e gjithë kjo situata post Bigut, por unë shpresoj që mos u zgjasi shumë sepse jeta vazhdon, ajo është një kompeticion që duhet ta shijosh pra çka sa është, po vazhdon. Çuditërisht vazhdon. Kështu që është mirë që mos mbeten brenda ti brenda asaj shtëpie, është e bukur para sa zgjat. Të tjera deklarata në fakt kanë ardhur sërish nga banorët të shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Meritoni për shembull ka thënë që nuk flas me asnjërin prej ish banorëve përveç Ilnisës. Ilnisa. Juli thot nuk flas fare me Romeon dhe me Heidin. Disa të tjerë që janë dukur shumë të afërt. Po Juli sigurisht kishte kushuri Heidin apo ishte kishte një ditë kështu zorën një lidhje. Jo, nuk di gjë. Por një lajm i mirë është po nga Bigu, Eriola dhe Ilnisa u përqafuan. Pra, halva is no more. Opsion për të mbajtur më ri. Kështu që me ulje ngritje, kam përshtypjen që banorët e Big Brother vazhdojnë ende të jenë të preferuar në media dhe shumë të klikuar madje edhe këtë ta thot dikush që ka një portal dhe nëse shkruhet për ta, vazhdon ende të ketë shumë interes. Kështu që Big Brother kjo asgjë, nuk mbaron. Edhe kjo asgjë sigurisht e çuditshme, shu ka ndodhur gjithmonë, kështu do vazhdoj të ndodhi, thjesht them që duhet ta shijojnë gjithë këtë pjesë dhe duhet të shikojnë gjithmonë. Dhe duhet ta menaxhojnë mirë. Ta menaxhojnë mirë, të shikojnë pjesën pozitive sepse nuk do e kem për jetën atë famë. Kështu që duhet ata shfrytëzojnë maksimalisht ato minuta që kanë. Kështu që investoni për të bërë diçka më tepër se sa thjesht një ish banor. Se për më tepër i Big Brother. Drejtuesit e Big Brother kanë konfirmuar që do fillojnë më shpejt nga çemendoni, kështu që
Edhe ata kone kanë në dispozicion. Por edhe Ledioni po ashtu kur ishte tek arena. Kështu që koha është e limituar për ata që sapo kanë dalë nga ky edicion, ta shfrytëzojnë edhe më maksimalisht. Alicia Keys do të vijë tani Girl on Fire. Sapo dëgjua s'ka më lot nga Diona Fona, të cilën e kishim sot në program në Pardon My French, ndahomen e disa detaje sa i përket karrierës, jetës personale, bashkëpunimeve, edhe gjëra të cilat mund t'i interesojnë një audiencë të Big Brother VIP. Never say never, tha. Never say never, tha. Që mund t'jetë pjesë e kastit të ri, ku i diet. Në fakt të gjithë ata që kanë thënë jo, jo t'shne une, jo pashu, vetëm kur ke parë. Po të gjithë që kanë thënë jo kanë qenë aty. Kështu që të paktën never say never është më e sinqertë. Është më e sinqertë se të gjitha. Po, se mund të dali pastaj që dalin këto deklarata un kur. Po më aty. Unë nuk do futem kur. Madje dalin dhe fitues kur thonë nuk do hy kur. Po flisnim për thashë teme, po flisnim për gjëra të cilat kanë të bëjnë me ndarje, me bashkime, me dasma. Dhe kemi mbetur tek pjesa e bashkimeve. U fol shumë ndarja e Ledrit dhe Sarës, por me sa duket një tjetër thashë tem por qarkullon së fundmi dhe flitet për një ribashkim. Yes. Dhe unë jam shumë e lumtur për këtë. Janë vërtet çift shumë të lezetshëm, shumë të mirë. Të dy super pozitiv, të dy super të dashur nga. Ti do zbulosh ndonjë gjë se ke shoqë Sarën apo? Nuk më takon të flas. Jam fajtuar. Jo, nuk dua të them asgjë unë, por ajo që urojmë gjithë është që patjetër ata të kenë një lidhje sa më të gjatë, sa më të lumtur me njëri tjetrin se e meritojnë. Do të thonë unë sigurisht më shumë flas edhe për Sarën, për gjithë marrëdhënien e mirë që kam me atë. Dhe janë aq pozitiv sa realisht meritojnë gjithë më të mirat, sido që të jenë, do të thonë, më e rëndësishme që të jenë të lumtur dy, por besoj që të lumtur dy janë duke qenë bashkë, kështu që. Tani thashë themet janë që i kanë parë të dy në jug të Shqipërisë. Okej. Okay. Kështu që. Po mirë, nuk është ne çudi. Tani ata sido që të jetë është një çift që kanë edhe një fëmijë. Patjetër, kështu që sido që të jetë nuk do të thotë në gjithë madhe që kanë qenë të dy dhe janë apo janë bashkë, por thash ne urojmë që e po janë tani. E pra janë. E themi ne të dy dhe janë. Po, e themi që dalin në portale pasaj. Dhe janë. Flet shoku Sarës janë bashkë. Kjo është ideja. Ja, ja, ja. Kjo është nuk, ideja. Nuk ka të lumë, nuk ka pasi deklaratë. Në fakt do të më vinte shumë mirë nëse e gjithë historia ka qenë le të themi një moment qartësimi për të dyja palët edhe do kenë gjetur pastaj gjuhën dhe dashurinë që është e pandashme për të ribashkuar, sidomos dashuria që kanë edhe për Poin. Kështu që janë të dy shumë të bukur edhe si çift, kështu që ne i urojmë më të mirat të tham dhe këtë. Shumë, madje ata nuk kanë bërë dasmën akoma, kështu që ne mezi po presim dasmën. Urojmë që meqenëse nuk ka patur edhe dasmë këtë sezon së fundmi, kështu që urojmë që të ketë ne dasmën që të paktën shok dhe shoqet të bëjnë harren në këtë. La Reina do të vi tani se si vjen kur flas kështu, ë? Ah, që nga Houdini nga Eminem, se pash titullin poshtë. Se po të lojë sytë një dytër e herë, po vjonë që nuska syzet, shef pak shumë dëshë. Po e lëviza i në sekundë fundit. Se po thoja, se si ndihem kështë kur flasë spanjisht, që i prezentoj këto. Plata o plomo, apo si është ajo? Nga ndeshja, nuk e dina dëshpërune. Disa janë pendu që e kam patë të kazët dhe papel. Hargjova gjitha të ko për të ndjekë serial spanjol dhe ata na mundën turp të kenë. Eminem, Houdini. Kemi ardhur në fund të Pardon My French, edhe në studion ton është bashkuar ajo që do të vi pas nesh. Gjithmonë pas jush. Alban, këmoj Alban, si të kemi një herë. Si ndihesh tani që jam më rritur, një më e pjekur. Më djegur. Ja, më djegur. Djegur thotë kë, imagjinone. E vërzëlluar. Do të ishë. Sa bana që njoh fare, më duket se sa apo thuhet. Sa bëre zemra? 24. Imagjinoj. Po thuhet as thuhet, do ta them gjithë tjetër, nuk kam të tilla komplekse. Si ato gonxhet. Po çfarë gonxhe? Ky dielli i fortë.
Gonxhe dashur, çfarë kemi sot në Lancho? Në Lancho patjetër muzikë të mirë, informacione për artistët edhe disa mirë rubrika që flasim për detaje nga jeta personale e personazheve publik botror. Po e ndiqni telenovelën e Jennifer Lopez me Beniu? Donim ta flisnim sot të ndarja që bën, po u morëm me këta të Shqipërisë, domethënë se ata kanë ka. Vetëm kalimin shumë të vështirë që ajo pati nga një varkë te tjetra. Ai me taka. Po dëgjoj, çfarë ka ndodhur? Ka udhëtuar me economy class. Kush? Xheloja me motra ime. Po mirë, mi zemra se ai koncerti që bëri në Milano që e kishte bosh, ndoshta. Po i ka shfaqet si e varfër që ti majë më shumë lek burrë tani. Se nuk i kanë dalë llogaritë. Po, po pasurin 400 milion dollarë ka, gjithsesi, por me ç'duket po e ndjen krizën shumë. Edhe po mirë, e kishte marrë edhe një vend aty, se dilën në mes me përçantën. Po biletat ishin nga 134 euro, se nuk të falin gazetat. Po mirë, shumë mirë e ka bërë. Si është bobana si spaku 400 milion euro pas uri e kishte, po pse e ke mbajt atë? Do ndonjëherë njeriu zemraj që të ketë edhe kontakt me. Po Jennifer Lopez me dekatarët e thjeshtë, me frymorët, por nuk e ka dashur kurr. Është një nga personat. A e dini rregullin që Jennifer Lopez ju përcakton te punonjësve të saj? Në fakt kishte dy. Një që mos ishin virgjëresha në horoskop, ne kemi këtu virgo jo. Pra mund të punoj me Jenniferin. Yes. Pa. Edhe, si vim, po. E di pse se ka qenë Mark Anthony, kush e di sa e paska mërzitur dhe nuk do të shoh. Edhe dy nuk duhet ta shohësh në sy. Po ku apo në një vend tjetër, ajo normal. Ajo bol vetëm se kombra tani se ka drejt, domethënë nuk mund të rish para Jay Lo se mos e sa shohësh diku tjetër. Ta shohësh në sy. Po budallajti. Jemi në fund, ne do të shkëputemi dhe pas edicionit informativ do të vi Albana me Lancho. Kalofshi sa më bukur. Ciao ciao.